Se cilin hap që bëjmë, lëmë gjurë mrapa. Ashtu si çdo personazh që ishte deri më tani pjesë e emisionit Portreti, që ka treguar diçka nga gjurmët e tyre, ashtu do të bëjnë edhe personazhet e tjerë që do të kemi të ftuar në këtë program. Do të marrim shumë çka nga historitë atyre më të vështira, nga atyre më të bukurat. Do të marrim historitë e njerëzve që kanë kaluar shumë në jetë, por atyre njerëzve që janë të thjeshtë dhe kanë kaluar vetëm mundin e jetës që u është shërbyer. Ne do të mundohemi që nëpërmjet ekranit të televizionit të UTA të sjellim sado pak që të shohim jetën e vështirë që kemi sot, krahasuar me atë jetën e vështirë që kanë pasur dikur. Portreti, një emision biografik, ku merret me dokumentimin e ngjarjeve, ndodhive dhe jetës së shumë protagonistëve që deri më sot ishin dhe do të jenë pjesë e këtij emisioni. Një emision as pak i lehtë që kërkon guxim, gërmim dhe vëmendje të plotë që të arrihet në një përfundim të suksesshëm. Këto gjurmë personazhesh të ndryshëm, emisioni Portreti ka për detyrë t'i hedhë si në letër, ashtu dhe në ekran, duke i servirur një herë mirë për para jush, vetëm në kanalin e televizionit të UTA. Në këtë emision, historia na çon larg nga këto, por rruga nuk na zgjati shumë. Historia na çon në kraj, kurse protagonistin e kemi jo më larg se në ulqin. Ismail Doda, një personazh i cili ka diku 8 vite që nuk e kemi takuar, por që arritjet dhe sukseset e veta dhe të mirat për vendin nuk i fshihen sot e 80 vite. Ai i cili në rrethanat e aso kohë të vështirë, edhe pse qëllim kishte studimet, nuk harronte kurrë vendin. Me një kokë forci si shtot edhe vetaj, disa prej qëllimeve sot afro 85 vjeçar i ka çuar në vend. Doktor Ismail Doda ka lindur në Arbnesht të Krajës në vitin 1940. Si mbledhës dhe studiues i pasionuar i folklorit, ai është një nga bashkëpunëtorët më të frytshëm të Institutit Albanologjik të Prishtinës. Doda ka mbledhur këngë kreshnike, balada dhe lloje të tjera të poezisë popullore lirike nga të gjitha trevat shqiptare në Malin e Zi. Doda ka doktoruar në Qendrën e Studimeve Albanologjike në Tiranë në vitin 2015. Ismaili sot është dhe do të mbetet një figurë kyçe në studimin e folklorit shqiptar, veçanërisht në ruajtjen e trashëgimisë së krajës, duke u bërë një mbrojtës i palodhur i kulturës dhe traditës shqiptare në një kohë dhe vend ku këto vlera ishin nën kërcënim. Krahas dy përmbledhjeve balada popullore të shqiptarve në Malin e Zi dhe monografis baladat popullore të shqiptarve në Malin e Zi, është bashkautor edhe i librit Një prehër të jetës së re, si dhe ka përgatitur për botim si redaktor shkencor librin me përmbledhje të kumtesave nga simpoziumi shkencor ndërkombëtar Letërsia Gojore dhe Identiteti Kombëtar Shqiptar. Ka marrë pjesë në kumtesa për folklorin shqiptar në Mal të Zi dhe temat të tjera në shumë konferenca dhe tureza shkencore. Për arritjet në shkencë më afro 200 punime të botuara i shpërblyer me medaljen e kujtimit nga Kongresi i Drejtshkrimit 1972, certifikata minjoje, emblema, falënderime e shumë të tjera. Ditën e sotme për këtë emision Portretit na i hapi një njeri ndëruar që është jo vetëm nga krajina, ku është ai nga kraja, por e njohin edhe mbar në ulqen në atë malit, por si thot ai edhe vetë e gjithë Jugosllavia. Sot kemi ardhur në shtëpinë e Ismail Dodës. Përshëndetje Ismail. Përshëndetje, edhe mirë se më keni ardhur në shtëpinë time. Para se të gjithësh u përshëndes. Veçanërisht pak më te për ty për dy arsye. Pse? Se jemi koleg nga gazetaria.
se jam nga 6-7-4 që jam marrë me gazetë e rejë. E dytës kam vajtë anipit. E treta i femër. Po të gjithë dhe ju përshëndes. Faleminderit shumë. Në zbashku këtë emision do na mja fillu pak më ndrysh. Do na me fillu ja vetëm prej për arritjet që keni ba, por do na me shku qysh për fëminis. Ku ka lindi, Smajli? Ku ishë rrit? Më pyti arshet u që i Smajl kur ki lindë? Nuk kujtohet, i thosh. Dhe vërtet më kanë turbulluet. Pra, jam i lindë në fshatin Arbresh 1920, në dikun e mes dysh njëjive. Dhe ikuja pun. Tash vitet vazhdojnë, qka më më dhe fëmija, po... Sa ka kënë jetë a vështirë? Mirë po, e ima menda kohë në shumë të vështira që nga 43-shi, që një shetë ju shka mujtë. Pra ma mën luftetarët e balit komtarë në malë, që luftoshin për drejtet që i takojnë popullit shqiptarë, ja ku nërkuj. Ma mej njekin e tyne, vrasin e tyne, se sa të kujtuat i Zetë Dragovici për shumë, kam qenë 40 jyshë. Dhe, kur lërdhe partizoni, i njëshë, ka kënë i Hasandoshi, tashë e kam lërmën, funi i 24. 4 vjetë? 4 vjetë që gjysën. Vjenaj është bajt një mledhje në stros të policia hershme. Atëherë ka kënë mërë kontarisht e barapave që qeshtë e shqiptare me përfundimin e luftës duhet shkojnë vend. Edhe harta Atlantikut e tja, kja, kja, gjitha marrë. Edhe vjen i Hasandoshi, na përshkojmë me Shqipëri. U knaqme. Se shpesh thosh, na i kena një partizan si pushtuesit Marazes, një vakë. Edhe e ma me nanën pas ramesh, shkojshin dherë për mi lekperej, për me ikë shkojnë dhe me pësu kryit. Në qëfar moshet fillan shkollën fillore? Sa vjeç? Sa vjeç? Unë e fillova që 26-10. Si ishte shkollimi atyre? Në trego pak, mësus, kënë keni pas? Mësus, kam pas Gjemal Avdiun, njeri i nërshem, një buri gjatë, i urt, i mirë, ta në punë, po në pak kemi shku, se ka qenë shumë largë. Edhe kur kush për nësh, nuk ka mujtë me kryo klasë. Vështë në rritarë sa për numër, ka qenë shumë, mitë vogjel, prej do të shenë më gjurej. Por, ajna ka dhamësi. Si ju është duk prindërve në atë kohë shkollimi, a kanë kënë ata që ju kanë shtyrë? Nana po, baba ja. Pse? Po pse baba kërkonë të krafpunit. Ti një maj, ishte jetë ashtirë, ishte 6-7 një maj. Nana ka kënë ma e mirë kulturëshme. Kështë që ju hapë shkollar në Arbënesh, kemë pas janë ko për kollaj mësues, që ka kryje shumë vitë, a i ka linë së të modë, nënën e ka pasë greke, babën e ka pasë shqiptarë ortodoksë për shesanit, dhe ka qenë një mësuesi për kryjëm. Dhe si qëtatë kujtohet, kur në dhe një vjërshë të fishës, lëmë të mirë vendët e mija, që pashë duke një dalë nga dalë, u shtanë deti, i fëndë, duhija, është duke të barë, ka valë, një valë, sepse shteti shqiptarë, kishtë vendohë fishën të hedhë jashtë, jo, regjimi e në verit, ma herë se ishte. Edhe shumë punë tjere në ka dhënë e gjuhën, ma në i karë dikur në mësus tjere, i dashtën e zemër të madhëm ka metë, sërë kur me më i. A i në ka arën vizitin e fundit, edhe kam kry me sukses, shkerë që ju e shqenë. Janë ku për kolej, është botë drejtori shkollës, mu më ka dashtë, mirë po, babës ja binë në menën dy vetë, djali i ardhës ti, edhe një tjetër që këtë është botë shpion, edhe i pa fejë, edhe nuk banë më shku në gjimnasë. Janë ko për kolej, ka pas një motër të martu me nërët balit, në lulloj, aja ka ullëthue, matuzi, thunë, edhe aja ka mush me dhe në babës, edhe mi ka falë librat, edhe kam shkuon.
Ky orja jem, ky se ka njës djarit që më ka nëllu muë, po ka shku baba me mëshi, ka hona dhe më Bogdani dhe janë këpërkore i Shkanburg. E kreve pra vitin 52, 53, më shu këqa me Lubanin e më këta, 29 donës shkëllqyëshe. Vitin e parë, gjimnas është ju vitin. Në gjimnas? Po edhe 52-shin, ka, në 53-shin, ka dalit, ja 55-shin, ka dalit gjenerata parë, 4 vjeçare. Edhe, në është dashtë, o më shku Serbisht, o më vetë të shpia. Unë jam urë mëruj delet tu, dhe ditë e vidu parët i rrusë. Edhe atë mërshiki pas të ramet e ka caktu komune, më shku me marë, më shku në ikshi. I ka pas dy shok, më një se vejtin, Qamil Stanovicin edhe Ramazan Markovicin pas të ramet. Edhe detyra parë ka kjenë, e mitojë. Hajtë një kongë, edhe i tjetër, një kongë Shqipe. Po kë, tja fillo Shqipe, e kam vetë. Kështë kënë me përra dhe shqiptarë, po ishë me programë. Atë ditë që i kënë adhonë, projimi në një këshish në tëre vetë, edhe këne nga anomalit. Osman Rejxha, Qazim Rejxha, edhe Fajkseka pas rahmet, 6 vetë kënë aknu Shqipë, mi disë një këshishit, me detyrim. Edhe në projimi pranuës, ka kënë nevoje me blimë mandolinën, nuk kishe pare, kam shku të librari, ma ka dhonë, e kam alatë për në të linë. Ma ka dhonë veresie, e kam më pare. Edhe kene fillu shkodën, Serbisht. Unë nuk kam arritë të manë, e kishe dy shokë, për më do është në shumë. Njoni ka qenë Radovan Jablan, mund të quem duajen i gazetarisë Jugoslave. A i kishe është më dhonë temën e diplomës. Edhe, Vada jo vishin i shmikin, a kene kene dhe tyrë që mi shkruar ligjeratat, i shkruar që vishin në më kurigjoheshin, me mlimu, shok, njoni, tjetri. Edhe e kreva një klas, në raj ligjë i Voslav, më lejë unë më shku në Prishtinë. Po ta shkishe probleme në Prishtinë, sepse e kishe bastardhu e gjuhë në Shqipe. E kreva në Prishtinë, para kohë edhe kreva, po ashtu pëj tri paraleleve, e kryve me vetëm 5 vetë në shkurt të vitit 1962. Edhe doli një lisht, aj që e kryrën gjysë dhe torë, aj e kryrën me 4 vjetë gjysë. Këta tjerë që i kanë me metë, këta nuk kryrën shkollë, por shkojnë të shpijën apën privatë dhe bëhet 6 vjeçare. E kreva. E kreva 5 vjetë ma, për i kryrën gjenazet. Me dokumenta, me tona në vejti, me teren, qiro të keqë, amdhejt, mëri, në Podgorisë, amej, Qarqaku, fillën në këshishë, në Tivarë. Kuru kam shkua, ka kënë brek Tivarës, kuru kam shkua me diplomë. Pasaj në tërbuë, kanë rokë, tonë, qëtë diploma. Më kanë falë, bursin i ati muajtë, shkurtit, gjashtë. Më kanë falë edhe gjyshen rokës, me 15 kam fillu punën, e kam fillu në gjyrë nikaj. Shkoda ka kënë ko, e ka shpinë e Restadria. Edhe, më nëjë, ka në roga mirë, ta në punët, 62. Kam vërstu e punën, edhe vjetë e gjysë. Kam pasë sukses ta në punët, atëherë hapet konkursi për studime. Kam konkurrua, edhe më ka njësë pasrahlet, një mësua së në marrës. Thoni ati hajvanit, mas të luje, po të rrëj aty se s'muj me krye i fakultet. Unë mora bursin në shkova punën, një karë muaj, e kreva shkallën e parë të fakultetit, u këtheva. I kom dhonë mësim mijëve sërbë që ka ndarë Shqipën. Pak ma pak se në lëqin, ka pas Kosovarë që ka mësu sërbisht. Kosovarë shqiptarë atyre. Edhe e kreva shkallën e parë, shkova nuk më lërë me vazhdojë ma. Shtetë, ti tha, herë thua duesh popullin shqiptarë, e tha shë më dha më këtë në punë, se do që me kryo fakultetin krejtë, ma këpullëtje. Erë dhe në punë, e kreva me korespondenës fakultetin, kreva magistraturën, doktoratën dyherë.
qka stham unë, thot dokumenti. Mora temen, tana punë, nuk arritë. Qysh në nëllëqin, e dërën rrërën me magnetofonin, me tanë, këto ka magnetofonin, po nuk arritë. A punimi e maj pari ka kënë, ditët e lumë tëra të femna dhe të krajës, kër ishtë hapë reparti i parë për femna. Pa. Aja ka më mujë, e të bara punimi jem, i vogët, i kaqë, hishë më, aja ka kërë më i mirë. U hapë që është e gjuhës, njësuën, që në duhet një të snishënja, që në duhet një Shqipënia, që në duhet ta. Edhe ata rilindja mori guzimin, edhe dha një lajtë si kur ka dhe këtë dikush. Të interesuarë, le të parasitë në rilindje për të bjerën e fjallorët e gjuhës Shqipe, s'kishin fjallorë, s'kishin më dhe janë. Unë kryo fort, punoshin në shkollë kërërgjishë, që kam në moha, student jam, fyllë në rilindje, dhe hapë shita, parë që se da dida, gërëm i skelmeni, tanë, Ismail, që pa banë, shkru në ju, që posë, e kam posë skriptum për fjallorën e gjuhës Shqipe. A ka të ikë kush, ju këni dhe në shpavej. Po shka, e më rronë përgjësin, u botu, nuk fa kërë një. Edhe më ndajna punova, kreva, edhe më vjen më unë më shku në kongresin e dërshkrimit. Nuk i vetë atë e lartë. Në cilin vetë? Ha? Në cilin vetë flasim? Flasim për vitit 1972. Unë nuk i vetë atë e lartë, asë pak. Asë kam kërën për vizbu, në karë zyrtërisht, kam shkuë në Shqipëni, në kongres të dërshimit e kia tje, i kritikoha pak që se kënë lejmë së rrimet, u bandë, kreva, erdha, kur dora në kufi, dhoqa një deklarat, edhe i njëri Mirash Gojqaj, pa ka një gazetetar i mirë, pa njëri i mirë gjithë gjokaj, nisin të unë gazetetar. I pari marit si e ka emituar. Po ma se kanë kap kryet në grusa. Qa ka u bënë kështë. Edhe më kanë njekë për... Më kanë marë... Për ju pengojnë. E ka vujit. Pse? Po pse... Se ju nuk jini shqiptarë. Ju jini shqiptari. Burë si eles curën, e si gjesht leken krajë më me lejës mujë. Më ishin dhe libra, një ditë ka shkoj kurir tjetër. I ka lejë brua, këj më thotë këj, më të bashkë. Shta e dhanës, sreda, në sutra. Pak sutra këtë më komendanta, i onë e kike, libra. Ko ku si e të njërë. I tham, e ka majtë në amërëndë. Edhe i shajtë, e i shqitë në kaj mesit t'yune, kur shajtë shpikat dhe i familës, shkajnë t'i varë, dërzoj librat. Po kam kënë pak i ribe dhe u ka përqyë për shë përgjësa. Ma kanë majtë qatë e mërmendje. 5 vjetë. 5. Unë më së dalë për Jugoslavijë. U kam dalë. U kam dalë. Për Jugoslavijë e Skanditët. Edhe atë një shënyrë, për mes sindikas, kënë organizirë në Italije shetitje. Pa për shë përgjësa. Edhe, mërtoha vëdhanë, më bë vazhda së mundë, vazhda më disë më rëthu në shpinë, kare kipa e Marit Zi edhe Lërën Së Antoni Kosovës, me boj dorësëm shqiptare, për që tjene e amashu dhe tri, e këta që a i dvite me lujtë bashkë, na caktu me vendën e tje, kur ka nërë ljarë e kanë marrë rrështë që më ka dhe këvajsa. Më në zest, u ka fështu vajë dhe ka hënë në skena këtë zimë, nuk mund, nuk lërë e lezemra. Lërën që ka hënë pashkujë, ja, janë thytë i kjo, e ka majtë dorës, më të rëthuën për policijet, u më rëthuën dhej, pasaportin 5 vjetë se kam pasë me veti, po kur kishe dhej nevoj, për që më me njësë një punim në Turqi, masë Allah, organizuën me sindikatë, sindikatës e u dhejqaj, unë shkoj që në postë në barit i të rizë të diku, edhe vonë më rëthuën pasaportin. Edhe më se dojshin me mjekë për drejtorë dhe, me të tri herë kam kërë. Nuk e kanë ditë njerësi se si për zhvilluhën njarjet. Njarjet i në zhvilluhën shumë keqë. Sa heru ka thënë i oznes, pa ju vrës, pa baj, ka kaluje e punë.
po janë prish mardhonet me Shqipni shpejt, 48. Kraja ka jetu edhe Ulqini, me Shkoder, edhe sa trekti i burë, në mujë me forë që dur, du të mangë dreke, ka qene shtire, e punë babë, si dërshë minë dhe prej punën, nuk në politika Jugoslave, asë në ka dërshë, asë tjera sëtë, po sëtë i duhet. Unë në Akademi Shkencave kryesorin në Marzi, unë në Mastik. Edhe duhet më motë dy shënësat të bashkë, e Marzi edhe Kosovës. Ata venë kushtë, Esat Bekulli e Idrisa Jeti, mos me keni shpallitohet aty, në nuk dhim me bënë në shemi. Edhe këta kënejtë Marzi, unë jam aji që i kam bashkuat dy shënësatat Shkencës, bashkë, unë si jam akademik, por bashkëpunëtori i Akademi Shkencë e njërën tjetë. Kështu që nuk e kena përjetua kërëjtë mirë. Edhe mathe e për është keshë përdojrë edhe për vesh shqiptarëve, ka njerë. Mohimi, nuk jam shqiptarë, po mirë mërë, vrajët i vejtë, po mu më duhet numëri. Edhe nuk në arde juën me bo gjuën Shqipër në asë njërë. Unë të lashe, nuk e di atë di kështë hotel Topolisa, në divarë. Po, po. Kam pasë veturën, në atë veturë, kam dhe unë kam kërkoj gjurë Shqipe. Ka këni kësëtari shkurt. Më hërot një burë. Thotë, ju jeni Ismail Doda po? Unë tha jam sërë, truet zoti. Kam dhe se shpatlejojnë gjurë Shqipe. Sonte ti bje ty 500 nërshkrime sërbe të varë që mu lejojnë gjurë Shqipe. Ashtë majtë edhe në kur janë denuë halla jo të atas. Asë njerë. E farë që falimin dhe njerës, po nuk ke i drejt, dojt me kënë banorë. Kosë në kanë lejuë, po kam shkru kënë. Edhe për gjikëm napin vjetë shpërblimin. Komunat i varë në gardonë shpërblimin. Në gardonë diplomen, në gardonë pare, edhe më ka thonë, ka herë tje ke i mërejtë u këtë punë. Kështu që kam kërën shumë ko, edhe onë, aja, ufë dhe adi që kam bënë kur për setenën e vetë. Unë është dokshë me në nëshrua që ta shë napin gjurë Shqipe, ta shë bojnë ujë sielësin, edhe me kemë kabinet, ja, nuk u besaj. Edhe kam orë me këtë banes të vogër, kështë pasë më të mojë. Kështë që... Ma është dokshë me shkuemi lutë prindë të shpia, aman he burë, aman he burë, aman he burë, edhe me zorë, caktojmë na, kishe shkru në sërbisht. Manaj, cektojmë në shkru e unë, edhe një zavodit të cërdojnë e zastave në njësë shumë njim për shkodhen që ishë ranuë. Edhe këta tjeshtë, unë i falenderoj. Një dërta, edhe stabilimentet cërdojnë e zastave. Edhe ata mu më njësin ftesë. Për shku, më nëzonësa, për 25 maj. Shkoj unë, ilus disa nuk i njësin vazhët, Fathys Hasani Cukaj, njësin i Hajro dhe Hajdarit. Kurse shkan së përdojë dhe, vazhë jeme me te. Qo të thëtë rëgjeploni, vazhë jeme me te. E qaj 3-4 vazhë, edhe djemë. E shasë më në subashin e ka kryu privat. Ashtu ka kemë problemi, dhe tjerë. Pa shkajnë stabilimentet, është me kja omër, stabilimentet të cërgën e zastava. Profesorë, tha, sa duesht ti në zonë, sa, unë t'i shkollaj pa pare, po gjua, qa më duhet gjua? Na kena stabilimentet në pej, edhe në dibër. Ata, nështë pas të dvije dhe vodhë i njoni, ma unë, si. Na ju mësojmë zënatin, mas mu ishi me kryrë shumë zënat, mësojmë zënat tjetëri. Me punu të na, së duhet të na, ka, ka dhe gjelal, Bërjashti në zonë si jemë, qëfar bjesit ishtaj, qa dhejt, pa pare, dy vajta. Në bjene e receptonit, unë registrojë, po nëshej, mëse e shejnë Prishtinë. Dyzën herë, kësha honi konkurs, mështë më ka pengu Serbijas, Servishtjas,
po s'kam në nëshmu e shmi shqipet. Edhe atje në Radnički Universitet shkryo një, i thrasoni, vjena ja gruja. Po i tham, ta nuk e jo e mirë gjuhën. Po të thonë ta jo në mesin, kam kjerit e me deve. Par djetë të trasin, par. E në apën projimin pranuës dëmek në Ostras, e shkollohën pa parën në Beograd. Një nërtash dhaja në gjeshvritja i. Dhëtë në damës aty, dhëtë kregujuas, pa pare që. Kam pasë me edhe tjera minenisht, kështë që i kam dikuhu më si të vajzat, ka shku e ka kry fakultete, i shumit e styne ju kam përgatit edhe tema, bebe nuk ka kuptim, përsa është në para rasti, dikuj se ju i buthoni gjanat, kinde i moj, për titull. Edhe ka njështë një institucion, marrëzës në gjurën e tyne, po që e do të dorë ekspertë shqiptarë, e kam një muhë. Edhe kështë që ashtë thyve aja barierë, po mas i dolim mërgata e. Si e shihni sa gjendje në kraj? Këtu i kemi dy shprehje, jo tonët, optimizmi, po një varë edhe pesimizmi, jam në mes. Për arsye se toka po njerës ku i duhet. Po ikin njerësit. Po ikin. Edhe du me të asqituë prap një asë që kam urrejt e në vërhoxën, asë që kam kundrështuë, po ta që ka thonë pëse ti pipengan popullin në shqiptarë me dorë jërë. Edhe ka kur të vërtet ta që më duhet. Unë kam pritë mas mjëna më shko shqiptarët. Po me godit venin, se me bo mirë shumë shqiptarët, me i këto së me të ko asni. Po të caktojnë perspektiva, me në panarim dhe një. A shë e gjendën ekonomike, po ku shë prunë në këtë gjendën? A prunë në lufta, ndu prunë i pane uaj. A i po, ku shkuan objektet i krajës? A shë në botim e si për një. I kam kritikuan të varë, më kanonë shpërblimin për zjedhët e këtë. Ma ka nështë problemin për lirinin e tivarit të oka, ollë mështë vjetë. Edhe pse i kam kritikuar. Pra, vërgimit e të bojt vetën keshë. Por është një fatë keshë e përgjithshme. Nuk mujnë me bombë. Është eksistenta. A i shkanë me fitu përë pak, përë jonë familia, përë jonë kja. Unë është përgjithë e më poshtë. Fatkesisht. Por nuk mujnë me nërë harta geografike për atë punë. Se u ikin edhe këtyne. Kur ka kënë hera fundë, Smail, që i keni shku në kraj? A shkoni në kraj? Unë gjyna mua në kuë, por nuk jam mirë më shëndet. Për asyë se kam të kanë fillu, më duhet mi lidhë për një natë. Pak edhe më vesh, edhe pak zemrë, po jashtë shumë. Kështu që mon, kam shku edhe i vjetë. Kam një bibliotekë që se ka kushi, atë bibliotekë. Po krajnë, vetë krajanët e nga. I lutë, mëse votoni për ujësjetë. Një, të votë, kam që. Ashtë, kja që ka po thamë unë, ashtë në botë i mesipër. Po zita e krajës në komunit i varë. Zi e ma zi. E këta më napër i shpërblimin i varë. Ta është duhet me dalë botim. Ashtë liber. Po zita, krajës, atje. Ku shkur në objektet? Ku shi mori parët? Pse aji objekt u shi të zonë 1.000 euro? E bleva unë që pata, a këmë e të pasion. Pra, nuk... Me gjithë shkas të i mush me uhesh, me parër zorë. A shë që i dhe bankën kënë durë me bank zhvillimit, jo bank investimit. Nuk kanë ditë me bo transferin e ekonomisë. Kështu që shtërësisht e. A shë zgjidhje me këta premtime që vinë ta shkufini të rruga skes? Po, po. A shë zgjidhje? Edhe unë kam shku këta këta dollë. Unë me zore kam ndonë kësaj, unë dhe munis një ditë. Me më falë për njëshin që jam i zoti, o dhe unë shku në qilë. A ditë kërë të bëhet ma me më pështyvi. Ka qenë e para pame.
do të mi mjullë pak. Ka kene para pa, më bo se kanë bo. Dhe po të dhe ju më premtoj, esë zbojnë atë zjo, apo që ullëcinin, që kush është ullëcinin, me gjithë dhe jam rritu, edhe ja bojnë hilit, jo krajs. Se pa bojnë, a që tarë të më rruga, dhirë pëzarë, kraj, ku ishtë? Ta është bojnë, eh? Sa më marë gradi, kam thonë ishit, pre marë se sashtë unë e jo dhe tekit. Jo është me kene formal deputet. Urgjinar kanë luftu gjithë, gjithë e gjithë deputet kanë tregu, kanë tana punë. Shishtë bo, zorë se buhet. E ashtë qari mu ma, ashtë qari e për shtetit. Kështu që ujësia se banë, nuk banë rrugën. Qëka ishtë puna me urën buhënë? Kur po buhët? Unë jam besimtar. 4 vjetë e gjysë kam kërën kryetari bërësisë i zonë marëgji pas tenë. Pra dhe unë isha këta gjana shumë me zorë. Ma mirë janë të gjithë ona marëgjë se ona jonë me. Ona jonë me. E pra ullëqini, më rrëthini, më rrëthini gjitha. Nuk përsa se ka për më bo. Edhe në boshin, në borën për. Kusë të shithuhet, ja kuj. Doda në një mosh të thyër, është një gjysh, baba, por do të mbetet për krajanet. Jo vetëm një njëri i sukseshëm, por një kontribuas për vendin, që hapi shumë dyër arsimit për shumë të rinj të asokohe, që akoma sot gëzojnë pozitat e larta. Në jetën private, kam qenë shumë i varfër, po babën e ka majtë mirë, ka punu këtu, është thonë me gjynë a dhekë, me meditje, në ka majtë atje, edhe kemi njohë ka nakun, kam lidhë dhe madhë, në punë t'jem martu. Qëfar moshet t'jem martu? Ha? Qëfar moshet? Me 67, kam pasë, me linit para për ditën, dhe ja dha zemin dita afër. Ishte një lindje vështirë, e më shkoj mendet e Elena Katërej. Edhe lindim mos natit. Mirë po, ka linda e tjetra. Vëllajti vinë të sezorë, a qaj ja dha emnin se u bojeta arit gruje me operacion cezerian. Arë jetë, a jam ka dikë. Kur kam artu vëbonë, ka rëthurë shpinë shteti. Pra edhe kam edhe shprese, pra dy vajtë i kam. A vërdita me ka tretjen, e kam shkulluë, e kam lutën në beo, me shkullën në fakultet, nuk shkaj. E kam artu i kam bodarësën, tona punë, edhe kam shpresen. Kja nuk deshtë përshkurë shumë, me esme lutë, a lutë, a lutë. Pra ka mund të është tre nipa. Ti pa që me jetë? Falem dhe të më goja. Edhe dy vajza, dhëndërën e kam se imë pas djalin, por unë jam pak me kampë të pak me anej, kja vajza pa herëzit, mahtë me muë, bërshkapë, du të përshkurë. Smail, a la sot, a vazhdanë me shkru? A vazhdo në alo sot të shkruën? A lezoj? A shkruën? Vazhdimisht ma, më ramë dhe në gjysë nasë. Jam të i përgatit libën e tretë. Në qëfar moshet ka fillu dëshira me shkru? Paj, e kam posë në rënën rapsode. E ka ka dhur shumë ka nga ja. Edhe ba, ma hërnana. Më unë ka fillu që se kam shku student. Edhe i kam posë dhe dy libra. Tash kam tretën, e ka me kënë më shumë interes. Pashtë një motiv i krajes, nuk jam fanatik krajan, po aja, atë kam po më lada kja, e krajes në përqasje me poezin kejtë shqiptare e më gjatë.
Makinën e kam blim me paret mija, po më ka prit e gjari, makinë shumë e mirë, me të punoj, edhe më një shqartë një gërmë, e më duhet me përdor tjetër, nuk kompiterin zdimi përdor, shkruj me dorë, mos e nej kompiterin, por në kretë këtë njimi në theme, unë kam zgjedhur lëqinin. Edhe kërë kam blim banesën, kam thëmë, kam kërë shnosh, kam kërë forë, kam thëmë duhet blim përdojeske. Mi gjitha, mi shpatullat e mija, fleni liber, e unë gjehi, gjyna me hymë vërsh, pa po duhe, aja është masakra t'i varit, apo mu është mui, ala s'ka shru kërë sa unë. Për masakra t'i varit, kam punu o gjatë. Edhe shpi për shpi, në është mi këpritje, ma është asë që mërmendja. E, se këta një kam kretë, kështë që kam masakra t'i varit, kam kanë kreshnike, kam duhen dy jetë.